Hello, nerd nerds, this is Rikthime Video në Redjem. Qysh jeni ka sheni, jem të lu me një loj të re. Loja tira të DRK. Djema në mena që e kom lu këtë loj. Dhe ju ka përqy, dhe su ka përqy. Se më sarën me bo një like. Nëse djem, dëni me bo. Nëse djem, nëse dëni me bo, halo loj me qitove. Ose më shkruni, apo ose jo, koment po ose jo, ndokët ka pos ma shumë për po ose që jo. Dhe më fani që s'po mi ka sol, po jëmë koncentru në loj, rrish për qa ta, që a pja ver, dhe më dhe vru, qa, të dhe më të e lunë në rolin Batmani ose po nuk e di të dje nuk e ka maset njerë e që ma e menja që me kur të krynë a këtë ma e menja që që ka mu bo që që e hangë një sot djem qërë që kjo shkoj që pja u jep djem një si grush të mo së vinë kur gjoj e qërë edhe një ore shkoj a që që ishë mo uaj fjord broja ku a dalë të veç qiri ka më knashni. Vish po po ma ndresh një video ndje. Djem që thash më sarën me bo subscribe që ndje. Nëse jeni të ri djem më subscribe që ma shpejt. Dhe djem që të boj na një ovë në zëtë subscribe da. Ma në menja djem që i boj na. Ju po këna me lu djem, këna me lu po më baje vëtash. Këna me mbidh me kjetë qiptar. Dhe djem në ashti jeni ata që ju minëmëni edhe që i bënë në zëtë subscribe da. Nështë dhe bërë një djemë shumë falimderit. Edhe ata që si bërë një djemë, edhe ata pjerë ti në falimderit. Po, pëse nuk më postë të këtaj? Djemë më në pëllatë dhe si një youtuber a oka bërë subscribe. Edhe dhe pëse më në kjem që i këqyri, po ja o bërë. Ka qirë pëse më djemë, që me edhe në koqe, pëse më në postë të këtaj, po një o bërë. Pëse më të këtaj? Shqiptohër djemë jena. Ti një bërë një një t po djem që ka me luftuve, që ta shkjo është i pakim dëgë t'i fërë që shkjo shkën a ta është djem që kjo është i fërë ta s'ka fejt po s'ka vejt i djem më ne a dhe njo a djem erdhëm për fërcime për vërë ka dhalë bërë ta oj t'i oj edhe më grështë ka dhalë bërë edhe njo, da, djemi më drejnë si grusë. Opa, e djemi ka më knosë, që shë kërë të më shënë. Dim. Nëse djemi për ngëjë, që pja u bëjë shtu djemë, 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 po, që të kam sefë shë mëllë me thirë. E dhe u stakë, që shë. Nëse që për ngëjë, djemë për ndirë, nëse për ngëjë, ka u zëmë një shkrumë një komendë, ata që u më qyrin, që shë për më më a djemë, a dosta, ju e dhemi njëm. Sa që djemë, ku ka dhe që litorë të furt. Po dhe ju që si jëmë, po që ta litorë jëmë pak si kërë mangu pa. Dhe djemë e shef, opa, opa. Njën ju du, që kërë kështë jëmë shef, aha. Sko shef të, unë jëmë shefi të, unë jëmë shefi. Uff. Edhe një Arrë, shpejt, djem, qëtash, më duhet. A, zia jem qëtu se më qëtë një djem qëtash, e këmë duhe, për e këmë lëmë. Për shkak që, mas një këve të e në lëshe, për e këmë lëmë, për ditë nashtë, më duhet dhe i dikon në ti. Që e djem e këtë të zdi që e këmë të dhe, lasik. Nashtë djem s'kina që s'jom ka i s'jurën fani, për. Më ndërë këtë qenë, nashë që s'kini qëtë fiqirë s'kina. Be mu nuk jenë shumë me rëndësi që të s'kina.
Dhe jam shto do të po krijoj çka mision. Do të po alo me lutuar në këtë ditë. Do të kam ndër çka po shkoj. Si jam hajde. Se jam në gabim me vonë do. Kërë, kërë, opa, e kopa gjemë. Për gjemë, shkëshem gjemë pak, gjemë pak, kësha dhe gjemë, sa. Dhe venë që sëqërë, opa. Musta plekë, kërë gjemë kjo e që rakë. Hajde, bravo, hajde një. Bravo, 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 bravo. E dhe si jau të iqë gjë, shtumë gjë. Victory, Royal, Royal, Royal. Victory, Victory, që gjëm tash më duë këtë, e marë tash bet, ose Batman, se Batman, jem nuk jem, nuk, jem ka e di, jem, ama kam halos karakter e kam njerën më të fyrtë, më të fyrtë. Këm gjemë që është qënë po forë dhe kam po përhe. Usë ma qi t'i dhe gjemë ku me rohë. Ma t'i fejtë shpejtë. Të gjemë të e bejtë atinë, he. Opa, zdojnë. A, ma kanë zonë polisë në vetë vetë, e, a e normalë, e. A e mërë edhe të normalë, po e, po e. Komi, po, komi. E, e valet. Me shtakë në punë. E djemë tash i lirova polec, jeni t'lirë ku po, kërraj. Nare po. Hajdeni, hajdeni. Djemë pak shte pas në rëzek. Shkaj që kë? Këtë të polis, djemë, kur që ishë kam një mërë, një, polis budalë më këmë, uo, kënejnë e ti, më rëvë të... Nga valëtet, djemë, dula, të poftët... Snajperisti, are snajperisti, shka... Mëllë... E sa tjefëmi. Shuuu. Oa, ka dalë që te... Te zemë o snajperes. Tërë, në tërmijë. A e qyra ka ndoshtë ashtë më reja. Oa, së ta që s'kini ndoshtë pjo reja për... Ba dhe jo, bë, edhe jo pak trima, bë, këllë gjuni, ha?
Djemë nështë i kryes kemi sënë shpejt. Mos të abona dhe fshumë videon. E gotë se djemë pritni. Do një sënë kam e bërë shamot videon. Kërejt, asë më së avnim shamot. Asë që nuk jenë që e lo shamot. Oho, ka dha që të stash duja të të të. Djemë asë të një shamot asë të një mision më së avnim. Këtë kam i bërë. Mësionet më përpora djemë që do një mi me popin së vëllim. Kjojnë në doke djemë unë jam youtuberi, që ju që i kom subscribe bërshëm ose në isem, po youtuberi por që e luj këtë luj, dhe jam vlenë gjem e luj, këtë grafikat e mira, luja perfekt, po vëdo një gjem. Përshamull kësha posën e përshamull subscribe bërshëm, përshamull jak ish vlej me bo përshamull në shqiptor, të mos me bo dhe këtë luj. Mu gjem që ke luj, ma e këtë mollën e Spider-Manit, valo e gjem që më kam pëllqet që të kutit. Kërë të shumë dhe vishë për të të eko më. Kërë e vërë. Vërë ka dalë. Ta kryjë gjemë e shtarë. Ajë shku shtarë. Që që pak ma se që për të pa. Zdikë i qaj. Vërë që ta shumë të me dhe. Kërë që që për të me vërë. Kërë ka të jemë më shlimë përshë. Kërra, fejke në verë. Gjemë alonës këmë qëllë si fejka, që si farseme. Që në mërëmenja që videon tjetër kërë të ka me bëhe. Nashti bëj në por fejke ose në isen. Nashti mësuna me qëllë, që ju që zdi, për nashti mësuna me qëllë edhe. Ju që di që i këtë të thonë, për qëtë mësuna gjemë, të mësë këtë bëhe. Edhe që kështuaj, edhe që është të qëllë. Edhe gjemë që shtu krijet misioni qep edhe letë. Që që farë glitë gjemë. A ta shikohet loja glitë, a këta shumë. Ollë, që kam problemë, shumëllë. Këtë me dhe gëna për, shkoj, juhuuu. Këtë gjemë fast game. Ka prish aeroplion edhe ndo këtë kameros për aeroplion. Gjemë me menja si që kemi qenë, ka më prish të qerë. Nëse shkrije gjemë dhe me prish qenë, po dhejnë pak. Këtë në mi qenë një video e gotë. Këtë më stabil shumë video në gotë. Alo, shumë të kërë të mision ka me pojë të ashtë video. Go, ju go të po kërë të e si kërë të ditë ka me pojë video, vishë për ju video. Për, të avonë të zinë jam ka me pojë video, go ti regullesht në ditë të një ditë ju, që vishë që kam pojë djemë. Që të kam pojë më fanë, një djemë të takë edhe shkullë dhe jam pa më zonë. Arë shkullë, kërë të përshë. Djemë me mbilo me qka që djemë se pas ka alo misione. Misione më sarënë që ta më sarënë një bëllajqin. Video që shirë komend të subscribe. Së që pas, së në zëtë të trojë pa pritni. Ju e që këna me lu me ju vërën shqiptohet. Këna me i rëm. Këna me i rëm mod. Edhe këna me lu po gji. Për shdë më orë. Këna me i dhaj për shdë më orë. Edhe ju në armën në zëjti të ju. Djemë që sa bënë like videon. Edhe pëshimin e videon të tëngë. Tëngë.